Zoti Bollati, në radhë parë, ju uroj mirë se ardhje në Kanada, por edhe këtu në studion e pasqyrës shqiptare. Faleminderit, jam shumë i kënaqur që jam këtu. Edhe për më tepër se jo se keni televizionin këtu, po shoh se këtu ka shqiptar të vërtet që e njohin Shqipërinë etnike. Po mund të më tregoni në çfarë thana ndodheni në Toronto? Di që keni qenë në një sebeb mbrëm, në një dasëm, mos gaboj? Po isha në një dasëm, gruaja ime është çame paramisjote dhe ajo nga pronjatët, martonte mbesën edhe ishi ftuar. U kënaqem të shtunën bëm një darkë, do me thënë organizuar me kryesisht familjarët pak, po Po. me kërcime shumë të bukura. Kurse mbrëm kishim me gjysmën tjetër, Me do me thënë krushqin. me krushqinë italiane, Po. po një gjë është për të thënë, me gjithë se kënduam Shqip, kënduam dhe italisht, po ata nuk ishin gjendje për të kënduar italisht. Për këtë isha, këtu dhe jam shumë i kënaqur. Jam shumë i kënaqur që erdha, se takova zotin sa i mirë që kemi shumë korespondencë, kemi edhe një si origjinë, se kimist për kimist. Keni studiuar inxhinieri kimike, mos gaboj? Inxhinieri kimike në Çekoslovaki. Megjithatë, shikoj që këto vitet e fundit keni marrë një drejtim tjetër, si thuar, si figurë publike, po njiheni më shumë për veprimtarinë adetare dhe shkrimet tuaja në përkrahje të çështjes çame. Kur ka ndodhur ky kapërcim? Me thënë të drejtë, ai kapërcimi s'ka ndodhur, unë e kam në kujtesë, në zemër, nuk mund të heqë nga mendja, sepse isha i vogël, po jo që së mbanë mëndë 7 vjeqë, kur më vranë mua, që nga gjyshi, 82 vjeqare, e deri ke motra 2 vjeqare vdiqë në burg, kështu që unë nuk i haroj do të 7 veta që mi kanë vrarë kreket. Edhe, mbasi dolan pension nga kimia, formuam, ishe një nda kryuset e shokjatës qamëria, Në që vit keni dalë në pension? unë kam dalë në vitin 1993, mbas 33 vjetësh. Po. Formuam shokjatën qamëria edhe filluam që ta gjallërojmë këtë punë, se në kohën e komunizmit isha arruar qamëria. Një gjithë një bëjnë të sot ata, se vazhdueset e komunistave janë në tjera. E harojnë Shqipërinë, edhe sot dalin ata grekofonët që janë lypsat e botës, vrasat e botës, gënjeshtarët e botës dhe me gjën më të vërtet gënjejnë edhe fitojnë i mbajnë. Ku konziston gënjeshtra e tyre më e madhe? Mund të them vetëm për një diçka. Ata na quajnë bashkëpunëtor me nazifashistat. Në një kohë që e vetmja krahinë shqiptare në kohën e luftës së dytë botërore nuk ju bashkua Shqipërisë. Troje vetnike që hapën shkolla këta në Kosovë, në Divë, në Maqsi. Dhe me qëllë se qamët u ngritën të parat dhe formuan qetën e parë qamëria në 1923 e luftuan kundër Gjermanëve, në librat greke shkruhet se në Paramithi ka ndodhur një masakër në shtator të 23-shit, Gjermanët vranë 49 njerëz, kryesisht pafajshëm, me preteksin ose me pretendimin e tyre se për çdo Gjerman të vrarë duhet të vriten 10 vendali. Këta Gjermanët posa erdhen, dolën për të parë territorin, e ishte shtator, fillimi i shtatorit, u zhveshën, erdhen andartët grek i vranë 5 Gjermanët dhe Gjermanët bëjnë ligjin, si që këshin ashtu, të vrasin 29 veta. Ata thonë, shikot ashtë se ku është gënjeshtra, ata thonë që ne ishim bashkëpunëtorë. Por, është një libër i një autori të krishterë, nuk është grek, ai, po dhe ai duhet të jetë çam. Spiro Mussolini është botuar në 1974 në Janin, ribotuar prapë në 79 dhe ribotuar për së tretë në 1997
Unë e kam atë librin. Dhe a i shkruan. Po. Muza popullore e tregon qartë ngjarjen si ndodh. Edhe kënd vajtohet në paramithi. Paramithja, paramithja, ja ti forasta mavra, i Gjermani mu skotosan sarande nja kamarja. Paramithi, paramithi, pse e veshëm të zese, Gjermanët më vranë 29 trima. Shkruan këj greku. Dhe në paramithja online, edhe sot e kësaj dite e vajtojnë, kurse Pavlosi me Koqiasin, me grekët e tjerë, e mohojnë këtë gjë që është shkruar nga ata në vendin e tyre dhe është përhapur në përbot. Ne s'kemi qenë bashkëpunëtor. Ne kemi qenë bashkëpunëtor me ushtrinë demokratike greke kanë luftuar. Çfarë i pengon sipas mendimit tuaj grekët ta pranojnë ekzistencën e popullsisë çame? Fakti që janë autokton prej mijëra vjetësh aty apo fakti tjetër që është një popullsi e konvertuar në islam? Kjo e vërteta nuk është as e vërteta kjo që thatë juve, s'ke thonë ata. Po. Por ai që në vrauneve që filloi masakrën në paramithi 27 qershor 1944. Kjo vran zerva. Disa dizerva. Ai shkruan. Me 1953 i shkruan një miku të vet Jani Danit në paramithi, edhe i thotë kam kohë që së kam shkëtër, por ti ke një detyrë që ti bësh bashkëpunëtorët tanë, që dëbuam nga qafa e helenizmojtë, ku na qëndronin 500 vjetë shqiptarët muslimanë të qamërisë, dhe u mundësuam madhësorëve tanë të zbresin e jetojnë fushat pjellore. Pra, e thash këtë gjë, për arsye se arsyeja e vërtet është se qamëria si krahinë e pasur, si krahinë pjellore, si krahin e bukur, u intereson atyre për pasurin. Dhe prandaj e sot e kësaj dita ta, jo ligë lufte, jo kështu gjërash, gënjen hapët me librat e tyre. Nuk duan që të kthehet gjithë kjo pasuri. Nuk duan. Dhe shqiptarët, ose jo shqiptarët, po, ato qeveritarët e Shqipëris, e kanë treguar që nga fillimi i komunizmit, që kishin frikë. Juve në dorë përmbani një libër. Më tregoni pak kur shkruar ky libër edhe pak a shumë për mbajtjen e tij. Libri është shkruar vjet në shtëpinë botuese, po, bota shqiptare. Po. Dhe me thënë të drejtën, këtu kam shkruar kujtimet dhe shkrimet që kam bërë gjatë kësaj, një pjesë të shkrimeve që kam botuar gjatë kësaj kohe, për të përgjegjur atyre që thonë se s'ka qamri, edhe unë e them, qamria, krahina, më jugore e trojë vetë një ke shqiptare. Ne jemi atje që nga lashtësia, që nga para epokës re. Sure. Dhe këtë libër e shkrujta sepse në dhjetorin e 17-ës më bën një operacion në kokë me një tumor benin në kokë, më shpëtuan edhe për di falimderit Amerikës bekuar, kupton? Edhe për të falenderuar Amerikën, për të falenderuar vendin nga kam lindur. Dhe për kujtuar jo fëmijëve e niprëve që qamria shqiptare e shkruajta këtë libër vjet edhe botova në Tiranë me këtë kuptim që qamria, krahina më jugore e trojve etnike e shqiptare dhe këtë e kam me dokumenta, po, jo nga historianët sa e mirë që ka shkruar përpara, por me 1877 peshkopi i paramithis Drakopi detyrohet të përkthej në Shqip dhjatën e re sepse të krishterët shqiptarë dhe ata qamra nuk e merin vesh meshën greqishte. Sure. Por kur e morën ata qamrin
Peshkopi tjetër neofiti në 1912 i thoshte familjeve, gjithë familjet e krishtera të qojnë vajzat në shkollën greke për të mësuar gërqisht që të mos u flasin fëmijët shqip. Unë kam dalë pension në bashkinë e New Yorkut, edhe atje ishte edhe një e krishterë greke, Kleri Hurmuzis, mosha ime dhe ajo. Një ditë që këshim si pritje një parti, më thotë mua, o bollati, thotë, unë di thotë tre fjalë shqip. Qa di me këti kleri, thashun? Më thoshte gjyshja, thotë, ha, buke bësho. Qa greke jetë shqiptare, ti, thashun? Në të gjitha anën, nga shkoj, e gjej atë vazhdimësin e Shqipëris. Tani, lidi këthejmi momentit masakrës. Nuk e di, mund të ju drejtoj një pytje, dhe më thanë, pak personale, si e përjetuat ju atë moment? Ku keni qenë, qëfar mba një mëndë të ke fundit? Një gjë, atë moment e kam përjetuar dhe nuk mund të haroj, nuk mi kjet nga mëndja. E fillimi ishte që me 1921 që nisha 4 vjeç. Më merë në nga përdore, thot atë, se të shkojmë të korofilakia, se është babaj atje. Edhe i morën gjithë burat. Që është korofilakia? Ishte policia. Po. Policia. Kjendra e policisë të Paramthisë. Po. Kur e shofim atje të mbledhur, ishte një kjendra bura. Me shef babaj shket, thot, shkova atje, thot, shko, ndëgjoj mamin, e më sëmërzit se unë do vënojmë që të kthejmë. E morën, e internuar ata të gjithë. Qam, edhe më thanë në ramet pasë, më me Kriston e me Jorgon, mos luaj, do të luash vetëm me Mitatin, me Ferhatin, me këta, se ishin gjasme të krishtera ata që e bënë këtë punë. Kurse në 27 qershor, të krishterë shqiptar? Të krishterë shqiptar. Të thash, nuk dinin ata dhe Spiro Muselimi shkruan në libër e gjithë qamria, e gjithë të sprotia, dere një 1912 flisë të shqip, po. Gjunë shqipe. Po. Edhe me 27 qershor, unë isha 7 vjeç. Të vitit 24. Babai i shkoi në internim dhe nuk u kthye? E kthye pastaj mbas disa kohësh. Po. Na ngriti nëna shkret se ne kishim shtëpinë lart. Ishe kulla jonë bëllatatëve të pranë. Edhe në shkuam këtë etua, këtë daja, në qendër e kështën këtë sahati. Aty, ullëm në dhatë etua për të ngërën në gjesë, kur kaloj një djali që gjajt e dozi, thotë, bravo, thotë, Ibrahimi, babaj tim, thotë, shri këtu, thotë, hajde, thotë, tikim, thotë, se të grekë do në vrasim, ku ti lejon, thakë ta? 5.000, ku ti lejon? Iku a i vdikë në Tiranë, në 82-shën. Skaluan as 10 minuta, vinë ta zervistat, hapin derën, del babaj, ramet pasja në fundit, erën bëjën atë me qërapi si qishte, edhe quen atje në shkollë, atje i vranë në darkë. Neve pasaj në në qoj në shpi tikim, thëtë, kur vemi në shpi, aty në borë shikojmë trupin e gjyshit, 82 vjeqare e këshën heqër, imam ishte hoqë, e këshën të heqër në zvarë në përshkallë, edhe e këshën varë aty poshtë. Ku të vemi? Shkuam ke ishme dreseja i, ishim bledhur. Skaloj gjusmore, vjen njëri dhe e merë në nëntime. Në gjerë një fotografi, ajo të shketit babajt, baje Salim, tha mua se, këtë vetëm kam, unë edhe atë e humba, e më shef, aty kemi nderet, e morën në nënë edhe e vranë, këtë gjemi e bolatatve. Pastaj, në mblodhën në vetë nesmen, ishe pranë krofilakis, pranë policis, një shpije madhe, na futën atje,
si burg, si kam për qëndrimi, ja, preka dhe qënd veta. Kërësisht fëmi dhe gra? Pleq e plaka edhe fëmi. Ati e me vdik gjyshja mua, ruhije, 72 vjeqe. Ati e me vdik edhe motra, e vogël, makbule, 2 vjeqe. Se s'kishim as të hanim, as pasërti, as një gjë. E vdisim për ditë 7-8 veta. Kërë edhe në anglezët pastajnë pas 6 muajsh, unë beta, aty më beta se nënën e vranë këtë gjamia, babajnë e vranë të shkolla, gjyshin e vranë të shkallët e shpis, gjyshja me motërën vdikën burg, vlajnë e vranë Ferhatin, e vranë për shkone ke halla i se kështë kushërin atje, më shpëtoni me ata, e vranë rrugës. Beta unë me Kjermen me motrën, edhe me Farukun, 5 vjeqë. Na morën anglezët, na zbitën në Sarand, pasaj në këmë për të shkuar deri në Vlorë, rrugës vdikë edhe Faruku 5 vjeqë, isë mori pa ngërën, nga 7 veta, mbetëm 2, unë e Kjeremani. Po kush u rriti në Shqipëri? Daja, e kam dhe këtu Daja në mblodhi, qunin e tezen e madhe, po. Dhe të zubiden, me kishte djalin 4 muajsh që i shpëtoj. Në më thëmë bashkë me ju ishte dhe tezja? Tezja në mblodhi, po, po. Ishim unë, motra vlaj, aty vdikë motra, e kjo na kishte, si thuash, në nëmbikëtyrje. Po këtu të të regoj dhe një gjë tjetër, që neve, muslimanët me të krishterët shqiptarë, shkoshim gjithmonë mirë. Vërtet e na futën në burg, edhe si shim tanin, po shoqet e tetës, i silëshim për ditë, se e kështë djallin 4 mujsh, i avran babajnë, i silëshim për ditë qumësh, e kështë gjera roba nga shtëpia. Biles edhe ku në hajumë në anglezët në makinë, në djetor 24 ishte ftot, në asonë dhe roba. Këto shoqet. Ne kemi pasur mardhenje shumë të mira me njëri tjetërin. Nuk ishte gjekje në andante, se gjua shqipe, gjua ishte para që në bashkonte. Por aman, ajo kisha greke që e nisi që nga 1824 me megalidhen edhe me pretendimet për na përzëneve ishte, nuk ishte një gjenocid spontan, ishte gjenocid i frumzuar ideologik. Jo, ishte i frumzuar, unë thash peshkopi i 12-ës thot t'i qojmë vajzat në shkollë greke. Sa erdhen ta greket, morën 1972 gjithë belere të partë e qamris edhe e vranë të projselën e që ishim neve. Zoti Bollati, ju përmëndet ndimën që ju dhanë anglezët, e keni cekur në liber rolin e tyre gjatë masakrave në kuptimin edhe pasiv të fjales, indiferences ose qëfar mund të kishin bërë më tepër ata? Ne ishim burg, ne vdisim për ditë se s'kishim buk të hanime nga ismundet nga njërë të këta erdhen me ilaqe, me gjire në ndimuan, në morën me vetë me makina në kumenis, andej në hypën më të vedete, në solën në Sarand. Në 55-ën, më doli bursa mua ja shtetit për sutuar, edhe ishe një komision. Për nga pytu ne që të delshim se, më pytu njënë se ti nga e, nga qamëria i thashun. Po mirë, dhe si ke ardhë këtu? Thashun nga punë anglezët. Anglezën, tha ma, po i thashtu, si mos i dua ata, i thashtu, i domë, tha ma, po i dua, i thashtu, këta shokët mbraba, më thanu, që bënë mërë ditë, e humbe bursën, nuk e humba. Kur vinë Amerikë, ledzoj Uthausen, dhe atëhere mësova, se anglezët ishin bashkëpunëtor me Zervën. Atje gjeta, që edhe atë të ashtu qytë në folje e pirë, anglezët e kryuan me 1914-ën, që sështë asë në harta geografika, asë në histori, vori e pjenë e zbuluan anglezët me greket për të pretenduar atë pjesë që gjastë me imbeti Shqipëris. Pra, unë si fmi
i kisha simpati, kur erdha i pjekur, e mësoa nga libat e tyre, sa ta si shem e neve, po. Autori Rald Kapri ka botuar para një viti gjysëm një liber me arkivat angleze, ku dalin raportet e anglezve për masakrat që po kryeshin, dhe më thënë ata ishin në DNI, po. Edhe nuk kanë bajtur qëndrim. Edhe James Pettiferi me Miranda Vickers e shkruajnë atë punë. Ata kanë bajtur qëndrim të kundërt, por thash moshën e gjendje që ishim, e që pastaj si, si fmi, dhe më thënë, nuk e se si të mendojshme. Kururita dhe lezova, po. Pash që ishin, s'na kanë dashur. Ju bëra një pyetje, keni ardhur shumë i vogël, 7-8 vjeç në Shqipëri. Në amblodhi Daja pastaj. Po. Edhe unë në fakt me që hundra naiv të natë koneve ushqime, rroba e kështu gjërash. E unë shisja paketa cigare aty ke rrugë barikadave. E nuk doja shkoja në shkollë. S'kisha edhe kputës. Po në 1927-1928 u arramet pastë, më futin në shpinë e fëmis, hyra në shpinë e fëmis, klasë parë, 27, pas ta i kalojnë me dy klasa në vit, u rrita në shpinë e fëmis Tiranës, shkova në konviktin e Shkodrës, gjimnazin e Shkodrës, dhe andej më quan për studime në Qekoslovaki. Ku saktësisht në Bratislava. Në Bratislava. Se ishe një që nuk ishe ndarë atëre, se në thetreshën unë da Qekoslovakia në Qeki dhe Slovaki. Po një gjush. Atere juve duhet të flisni edhe Slovakishten? Ose... Unë flas gjash gju. Gjash gju. Qekisht, Slovakisht, Rusisht, Italisht, Greqisht. Më bëri për shtypje, po Greqishten kur e keni mësuar? Shën shumë interesant. Në 28-ën, 29-ën, ne ishim në rrugën e Kavajës, ishe në konvikti shpia fëmisë, por ishin dhe kazermet të ushtarake bosh. Edhe këta tonët shkoshin i mershin se nga lufta, grekit i shpëtonin, i silëshin aty, aty që ndronin disa muaj. Grekët komunist. Grekët komunista. Komunist, po, që kërkonin të merin, po, me guerilla. Një moshatar im më mësoj të lexoj greqisht pak, këpton, të mësoj, edhe ata pastaj i shpinin në Qekoslovaki, në Ungarin, në Bashkim Sovjetik. Shpërndan. Kjo është ndima që... U ofroj Shqipëria. U ofroj Shqipëria. Përveç armatimeve e gjëra tjera. Pastaj më vonë më këthyve kjo kundër qambe prapë. Në kjo se, do me thënë, u rita, unë shkova jashtë, kam këtu kopjen e mbledhjes së byrosë politike. Të marsit 1929, që flitet se qamët duhet i dërgojmë të luftojnë me ushtrinë demokratike greke, e unë isha 12 vjeç në atë kohë, 29, të kinema nacional, në kinema shtatëmendore, që është ashtë më po, ata përtisin, ne shkojmë me flamurin shqiptarë të luftojmë për qamërinë, me flamurin grekë nuk shkojmë. Këta thoshën në mbledhjet brosë, të qojmë natën qamët, se nuk i bindim dotë. Nuk shkuan qamët. Ata që shpëtuan, dhe që i këthenin prapë. Edhe Enver Hoxha që bëri. Mblodhin ja 600 bura qamë dhe internojnë në Gramsh-Lëzhan. Kjo nga maj dhe i në fund vitit. Si shpërblim për atë... Për kundërshtimin që i bërë. Që nuk donin të luftonim me ushtrinë demokratike greke, kundër qeverisë greke. Qartë. Këta ishim e komunizmin. Po, problemin tjetër, e keni cekur në atë liber faktin e heqjes nënshtetësis greke on block, dhe më thënë të tërë qytetarve në origjin qame, qytetarve grek me origjin qame në Shqipëri. Eshte kjesharake kjo gjë. Si e keni analizuar ju, dhe më thënë, si pas jush, cili ka qenë motivi që e ka shtyrë Enver Hoxhën të bëjë një gjë të tillë? Enver Hoxha nuk ishte shqiptar. E këta klysht e sosh që janë akoma më keq akoma. Nuk janë shqiptar. Ai për të lidhur me Greqin i hoqi
Na hoqë I shtetësin era, unë se kisha, unë isha në gjimnazë, mora shtetësin se isha e kokën. Hoqë I shtetësin greke, të cilën faktikisht nuk e ka hequr. Unë këtu kam dokument zyrtar. Po. Me 1997, I shkruaj paramithis. Jam Sali Bollati, kam vindu në paramithi, 37, Gabi Mishim kanë regjistruar 42, edhe po I kërkoj juve mundësin që të më dërgoni certifikat në e vërtet. Më 98, më thojnë Sali Bollati, banus në Tiranë, në rrugën Irfan Tomini, me si mas kërkesës tuaj, po e dërgojmë certifikat në lindjes, dhe certifikat e lindjes thotë. Sot të premte më datën 10 korrik ka ardhur qytetari Ibrahim Bollati dhe thotë se në shpinë e tij e shoqja Betulla e besimit musliman shtetase greke ka lindur një djalë që I kanë bërë emrin Sali Bollati. Shtetas grek I besimit musliman në 1937. Dokumenti është 1998. Po. Pra atë që thonë edhe spekulojnë se spekulimet vazhdojnë, vazhdojnë dhe sot e kësaj dite, nuk ne kanë hequr shtetësinë. Ku e mbështetni ju shpresën që një ditë çështja Çame do të marrë zgjidhje? Te cili faktor? Në radhë të parë, duhet të kemi baba dhe nën. Shqipëria do të jetë shqiptare. Ajo Shqipëri, mini Shqipëri, që e kurijua në 1912, të mos jetë në dorë të Janu Latosit. Të vetëmin institucion që ngriti fanoli ishte kisha ortodoxe autokefale shqiptare, e miratoj zogu. Kurse sot, e futi Ramizi, i puthi dorën Sali Berisha, I dha kyqin e ardë Rama, edhe ky meta e bëri shqiptar, shqiptar, jo e bëri shqiptar, me kjesë s'di asin fjallë shqip. E unë kam shqytur dhe për këtë. Shqiptarë që nuk di një fjallë shqip. Pra, ju dhe më pytët mua se si me ndoni. Unë kam besim se një dhe Shqipëria, rinia ja I kemi këtu. I kemi këta që kanë shkrytur për Çamrinë, për Kosovën, e që shkruajnë për ditë. Rinia shqiptare e brumosër vërtet me shqiptarizëm, të vendosët në Shqipëri të mamë, dhe atëhere, I thot grekut, ndalur, sepse gënjeshtrat dhe si thua budalliqet që ne jemi antarë të NATO-s të dy palët dhe jemi në gjendje lufte, vetëm absurditeti grek I ka këto punë dhe budallëku shqiptar. Si mundet. Pra, duhet kemi në Shqipëri, të jemi tamam shqiptar dhe të kërkojmë të drejtat që na kanë marrë, na kanë rëmbyer. E prindet e mi që mi vran e unë nuk ishim bashkëpunëtor. As kemi luftuar për atë punë. Kanë luftuar djemë kundër nazizmit, kundër fashizmit. E kundër të asaj që thonë. E kundër të asaj që thonë. Zoti Bollati, unë ju falenderoj shumë për kohën që na kushtuat dhe ju përgëzoj për gjithë veprimtarinë tuaj adetare. Faleminderit, është kënaqësi e madhe kupton që juve jeni një qendër shqiptare. Edhe keni intelektual edhe adetar të vërtet këtu, biles, Fanoli ka thënë një gjë, ka shkruti që në do buke, bujari, në do bes, e trimri shkon qamri. E unë erdha këtu për dasëm, po mbeta në sarajet e shqiptarëve që I kanë ndërtuar të qamve, tamam vazhdimësia e shqiptarësis dhe e bujaris shqiptare. E gjeta këtu në Kanada. Se për Kanadaja, ashtu si Amerika që jetojnë, janë vëndet demokracisë, nuk janë vëndet lypse, si që është Grekia, dhe aqim te për prurse, si që është për Shqipëria. Padrisisht. Faleminderit shumë. Faleminderit juve.